para se të mësoje se si lidhe lidhset e këpucëve, dielli linte çdo ditë. Edhe unë e di shumë mirë që dielli lind çdo ditë dhe kjo që po ju tregoj nuk është as pak e habitshme. Por për një çast imagjinoni sikur një mëngjes të bukur dikush zgjohet, hedh një sy rreth e përqark, shikon që është ende errësirë dhe shtrihet përsëri në shtrat. Ju duket e zakonshme? Neve po, sepse kështu na ka ndodhur, por më lejoni t'ua tregoj. Ishte gjeli ynë Chanticleer. Edhe pse ishte shumë i zhurmshëm, ai djalosh dinte të këndonte. Ishte një zë të artë. Ho imparato da pulcino con la voce a far kikiriki. E quanim Chanticleer sepse detyra e tij në fermë ishte të zgjonte dielli. Dhe kur ai fillonte të këndonte, dielli linte. E shikoni, ai që po merret me lidhset jam unë. Përshëndetje Padu, çfarë po bën diktu? Po përpiqem të lidh këto këpucë të qenve. Akoma mormiku im. Përshëndetje zonjë të bukur. Si i sjellshëm që je. Sa bukur që këndon. Ai është shumë i bukur. Sa trup të bukur që ka. Ndoshta nuk ishte gjeli më i aftë në botë, po kur ai këndonte të gjithë kishin paqe dhe harmoni. Por mbi të gjitha mbi zotëronte harmonia dhe drita e diellit shkëlqente. Oj merato da pulcino con la voce par kikiriki, sorgerai e meglio sai, sorgerai e meglio sai, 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 tu sorgerai. Nuk kishte asnjë dyshim. Chanticleer na ngrimte humorin gjithë kafshëve të fermës. Mirëmëngjes, zoti Chanticleer. Kjo harmonie e shkëlqyer po fillonte të prishte. Një mëngjes përpara se Chanticleer të zgjohej, në fermë erdhi një huaj i cili nuk e lejoi të këndonte. Por Chanticleer nuk mund ta pranonte këtë fyerje pa u përleshur. Por ai nuk e dinte se këtë huaj e kishte dërguar bufi i madh, kryetari i bufëve, Fonti Baço. Më e bukura ishte se Chanticleer kishte fituar, por e keqja ishte se i dërguari i bufit të madh arriti atë që donte, sepse gjatë parleshjes Chanticleer haroi të këndonte. Prap se prap, dielli po tilte. Kur Chanticleer e pa, zemra ju bë copë çik. Mendoi se dielli nuk linte kur dëgjonte këngën e tij. Ai shikoni! Kikiriki! Lani i bufit të madh kishte funksionuar. Arriti të trishtonte mikun ton më të mirë. Meqense tani nuk kishte asnjë arsye për të kënduar, Chanticleer u largua nga ferma dhe shkoi në qytet për të gjetur punë. Pas kësaj, filloi shiu. Bashkë me të, edhe telashet me bufin e madh. Mami, kush është ky? Ky është bufi i madh, shkaktari i gjithë telasheve. Është pikërisht ai që e dërgoi gjelin plak që të përleshej me Chanticleerin. Po përse? Sepse i vinte i natë që sa herë këndonte Chanticleeri me zërin e tij të bukur, linte dielli. Se i vinte i natë? Sepse ashtu si gjithë bufave, atij i pëlqente errësira dhe shiu. Unë nuk kam frikë nga errësira.
qënë ke sa më trëmbe. Dorothy, ka shumë probleme, por jashtë është një tmerr i vërtet. Po nuk pushoj shiu, tani do të kemi shumë probleme të mëdha. Kjo është pjesa që më pëlqen më shumë në këtë histori. Voglushi quhej Eddie. Duhet të paranoj, nuk kishim probleme vetëm ne kafshët në ferm, por edhe familje e djaloshit Eddie kishte shumë. Lumi po fryhet shumë shpejt, duhet të mbushim më shumë thas me rrë. Mendon se do t'ja dalim ban? Duhet t'ja dalim. Po thonas djem. Po vi dhe un me ty. Ti prit këtu, more vesh. O, mami, edhe unë, djalë jam. Babai e kishte fjalën për djemtë rritur. Po edhe unë i rritur jam. Jo, dhe aq shumë, jo, dhe aq shumë. Ju jemi pyetur ka goditur një numër të madh zonash të banuesh. Punuesit e shërbimit meteorologjik kanë deklaruar se vendi është në një situatë emergjente. Ata kanë kërkuar ndihmën e vet banorëve. Cilleni kamionin përpara shtëpisë të kemi një përmirësim të dukshëm të modit. Një shi. Po pra, djema lëvizni, më ndihmoni të nxjerrim kafshët nga stalla. Kështu që ndërsa Scotti dhe Marku nxitonin për të shpëtuar fermën nga përmbytja, Eddie qëndronte i sigurt në shtëpi. Kjo është edhe shtëpia ime, duhet t'ju ndihmoj. Atëherë lutu që të pushoj shiu. Edhe kështu mund na ndihmoni. Ja po vi, tiri këtu do të jesh i sigurt. Unë po shkoj të ndihmoj baban ton, por do të kthehem më njëherë. Mirë, shkojmë. Dëgjova se kanë për të ardhur edhe ndihma të shpejta këtu. Edhe unë nuk djali mas. Me qënë se nuk mund të këndonte, Shanti Kleru lërgua nga ferma. Pastaj filloj shiu. Ana! Eli! Ha, Frank, si është lopa? Hipe qenin makin, lopa mirës! Shpejt, shpejt! E di unë se çfar duhet bërë. Duhet Shanti Kler. Oh, mami! Djema, bordura po prishet. Shanti Kler! Shanti Kler! Edi kishte një ide të mirë. A i thiri Shanti Klerin, por nuk ja merte mendja se kush do t'i përgjigjej. Nuk jam Shanti Kler. Kush? Kush je ti? Ti e vendose gishtin mbi fytyrën e bufit të madh, apo jo? Këto veprime i dashurim paguhen! Po nuk është kjo arsye përse bufi i madh do të gëlltis me një kafshat. Do të më gëlltisësh? O, sa i marrë, e prisha surprizën që kisha. Unë kështu bëj gjithmonë. Ha, Por shiko, ne krijesat e errësirës kemi punuar shumë, natë e ditë, për të siguruar që ai gjelushi të mos kthehet më kurrë, më asnjëherë, më dëgjove? Ndërsa ti që s'duhet të merresh me këtë punë, me ndjenjat e tua altruiste, ke guximin ta thrasësh këtu edhe për më tepër kundër nesh. Kjo është fyese! Dhe kësaj, unë urrej tërësisht muzikën rock and roll. S'ke për të më ngrën. Bufi i madhu i natos. Ndërkohë që djaloshi donte të thërriste Shanti Klerin, bufi i madhu bëri çmos për ta ndaluar. Maçokët e vegjël treten shumë kollaj. Edi po përballej me një aventurë shumë të frikshme e të pa imagjinueshme. Mami, babi, më shpëtoni! Pastaj hyra unë në skenë. Do të papaguash këtë që bërem ato. Nuk janë punët e tua. Nëse bëhet fjalë për Shanti Klerin. Na duhet dritë, bufat e urejnë dritën. Ma qohu im.
Te shepsuam keq, ha? Ideja për të bërë trit me elektrikun e dorës ishe vërtet fantastike. Pa më thua si quesh voglush. Mua më quaj Neti. O tani iku? Po, iku. Por do të kthehet përsëri dhe nuk do të jetë vetëm frikacaku. Do ta kisha bërë për shesh, po ti kisha këpucët lidhë. A e di se për një qenë shumë e vështirë të lidhë këpucët se sa të hajë një kuti konservash? Po atëherë pse i vesh këpucët? Kallo. Kam shumë kallo në këmbë. Ndije më rehat kur kam këpucët e veshura. Eja këtu, do të ta mësoj unë se si lidhet. E martë mira, që në kam bushur me qime. Po të gjithë ma qokët me qime ja. Po unë jam një fëmijë. Po, pse, a e jam unë? Qenë kam një ma qokë. Më kash ndëruar në një ma qokë. Më ndimo, bëj diçka. Nuk mund të jem ma qokë. Unë jam një fëmijë. Pa tu, qëfar duhet të bëj? Qëtëso, voglush, lidhe mëndjen tani. Çfarë po bëj kështu? Lëpi duar. Patu! Jam këtu. Sipas llogaritë të mia, nuk ka asnjë mundësi që këtë jetë qyteti. Pa të shohim 36 27,150 e është 37. Çdo gjë është në rregull, Piperita. Ky është Edi, një maçok i zoti. Jam fëmijë, megjithse përpaksa sëngrën e mi. Duhet jem çmendur. Mund të betohesh për mustaqet? Nuk son ndonjë qytet jashtë ose keq. Miku im, mund të mi lidhësh pa këpucë? Nuk mund të ndihmoj dot asnjë. Jam shumë i vogël. Tani jam thjesht një kafshë mbuluar me qime. As nëna dhe babi nuk do të më njohin më. Mami! Babi! Ndim! Chanticleer. Çfar? Po nuk u kthye të këndoj, dielli nuk do të shkëqej më kurrë, por do të vazhdoj të bjerë shi, sa si e ujë do të rritet gjithnjë më shumë. Derisa të përmbytemi të gjithë. Uau, arritëm! Jemi shumë pranë qytetit. Ne në rastat kemi lindur për të jetuar në qytet. Eja, forca, bëndë një përbjekje, Piperita. Ne nuk po kërkojmë qytetin. Ne jemi duke kërkuar Chanticleerin. Po, e ka shkuar në qytet, apo jo? Do me thënë Chanticleer është në qytet. Gjatë, mendojnë se ti gjithë shka. Përse nuk thesh në shtëpi për të gjithë për gjithë? Sejno, të duke vidja së me mirë të. I mirë me rëtë fort, madje. Për rëndime të butë, zimën ti me shumë të mirë, të tjerët më duan ka që shumë, kuptave? Pastu e mërdjeta, mi nga që fi shumë për ndaj. Mjaftë, tani. Atër është të vërtet, ju jeni talur me të, pra ndaj a ishë larguar. Këtë drejtë, birim, kemi gabuar. Kjo është arsye që jemi nisur për në qytet, duhet t'i gjejmë Chanticleer dhe t'i kërkojmë falje. Do të kthehet në shtëpi? Dhe do të lind dielli. Hej, Patu, unë e di se ku është qyteti. Kur isha fëmijë kam qenë shumë herë. Ke qenë fëmijë? Por para se i Bufi Math të më shndronte në maçok. Bufi! Edi, mund të na drejtosh ti deri në qytet? Nuk mundem. Më shikoni, unë jam një maçok. Maçok i vogël madje. Çfarë mund të bëj? Unë mund të bëj shumë gjëra edhe pse jam shumë i vogël se sa ty. Mbi të gjitha, nëse na çon në qytet, mendoj se mund të falë që e një maçok. E kupton se dua të them, a? Po, nëse je maçok zemërlik. Jam maçok zemërlik. Zi maçok frikacak. Unë frikacak. Dema! Qërëni të qetë voglushin. Hej, Dema! Ta dini se unë nuk kam frik nga asgjë. Unë do t'i çoj në qytet për të kërkuar Chanticleerin. Ta dini, do t'a sjellim në shtëpi, do të shpëtoj mamin, babin dhe të gjithë femën. Besoj që ju të dini lot. Nuk kemi pse të nëtojmë, shkoj me barkë. Këtë puna po më shqyësahet. Piperita, kë elektrik do të duhet nëse të e në bufën. Sa frik, Bufa! Po, si me ju? Forca, Djema, bëni gati! Qyteti dritat, pulla, të shqit! Miru pafshim! Pa që i fat me Bufa! Se nuk të një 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 një
Po, bufët. Ndërkohë që u nisën për në qytet me kutinë e lotrave, bufi i madh dhe shërbëtorët e tij ishin mbledhur në strofullën e tyre dhe po përgatisin një plan për një mot të keq. E kështu ju kundërvu bufit të madh. Më thoni, me çfarë ju kundërvu bufit të madh? Me një elektrik. Ma che orribile fare, ma che orribile fare, ma non si fa. Pastaj, kur i kisha këthyre shpinën, a e ma qohë kur isha torë që me bardhë me katër këmë, po ati guzimin të bëgërten të nga dritarja dhe të nga shumë të njërë. Kush? Patuja. Jo! Po! Mobja! Shkatroj e një qenin me gjithë pa qokë, apo t'ju shëndëroj në puna! Do jam o qohë! Pijamo no! Edhe këmba ime do të shërohet shumë shpejt nëse ai gjel nuk këndon më. Mos këndoj kur! O jamë qërë, o jamë qërë, po! Pijamo no! E do të amalkojmë dhe ai nuk do të këndoj më kur! E urej! Gjagja Bufi! Gjagja Bufi! Përse më trajton në këtë mënyrë? Thracio, je një bezdilje vërtet! Sa herë kam thënë që nuk dua të më thrashësh më gjagja? Për mbret! Po, mbret, mbret! Më falj, mbret, e gjendot këpash, patun, atë qenin, po lunë dronë të në lumë bi një kuti lojrash. Strazio, një vini da, bëjiri. Ja të këgja gjaj. Gjaj. Në këtë kohë, ne ishim nisur për në qytet dhe Edi ishte drejtuesi ynë. Lumi i fryr ishte një rrezik i vërtet. Po nga të shkoj, majtës apo djaftës? Kini kujdes, po i afrohemi pemës gjigante një qinë vjeqare! Ndau një fot, kemi nevoj për forcën e erës? Jo! 12 metra! Mirë, majtës shumë mirë, ishte një shëtitje paru, është me shjeve vëllon, shjeve vëllon! 9 metra! Jepi, pa tu, të një që vellën! Pa, po, e le të thuash! Ndau një fot! Kini kujdes! Shruga duhur! Paparapapa, paparapapa, paparapapa! Puh, paparapapa! Ej, e të gjuat, mishte mi! Bufi i madh! Ka filluar një mision të rëndësishëm! Suj! Do të të heq qafe! E ti mbau të klitari! Përdor aparatin tim fotografik! Ta një e gjete të bësh fotografi! Po, e ishte si që të temë! Ka, ma, e më që më kërosh! Po! U, se e qeshti! Të lumë, të jam bafën me të katra! Ja! Ka mbyllin kutinë! Janë njësur drejt kanalit, po ndjekim rrjedhën e kanalit. Banteri, shkaj t'i këtej! Unë nuk arrit të marrë të të frim! Dim, ajer, ajer! Se për kështu? Vuajnë atë lau shtrefën më jam, kërëhëj në vëndit të mbullur e bëjt shumë nervoz. Dim, dim! Ullën i poshtë, mos e lini aty. Qëtësohë, mor shpendi marë, mjaftu shqetësove, do të na i përmbysë shkutin. Pa, nuk po marë do të kërëm. Mjaftë ta njëse po mundet durimi, i marë. Kam nevoj për ajer.
Oboj! Oba! Oba mi! Oba! Dyllë tani. Pa du? Jo. Tani duhet të gjejmë sa më shpejt Chanticleer. Por fatkeqësisht është njësoj si të kërkosh gjelpërën në kasht. Po qeni? Po, mbaroj! Në herë mbaroj, një herë për gjithmon! Një herë për gjithmon! Po, si janë do në mbarë, më thuaj? Me dredhite mija! Qëfar do të thuash me dredhiti? Po ja, Gjëgja, i hodhe në një kanal të rezikshëm në New York. Si the? Po ashtu ishte shkruajtur rezik kanal në New York. Mi dashurim, stracio. E pak të Gjëgja i... Gjëgja! A e nuk është kanali rezikshëm në New York. A e është një kanali tjerë që të qonë drejtë në qytet. Pra ty ku ishin nisur. Bëti, vo të jepë mundësine fundit, stracio. Ose ata, ose ti. Këtë të rrë drejtë në qytet. Jo, në qytet, jo. Atje ka shumë drita, do të verbohet. Po sigurisht, këtë drejtë. Shanti, Chapman. Jo, nuk të blok, nuk ka. Ikim! Ej, më priti! Ju ka ndodhur ndonjëherë që kur kërkoni një njeri keni një parandjenjë se ai është shumë pranë jush? E di që ju duket marrëzi, por ne na dukej sikur dëgjonim zërin e tij që na thërriste. Më kuptoni? Na dukej sikur ai po vinte drejt nesh dhe ne do t'i kërkonim të kthehej. Kërkuam gjithandej dhe u pyetëm të gjithë, por askush nuk kishte dëgjuar ndonjë gjë për Chanticleer. Askush. Më e bukura miqtë e mi ishte se gjatë gjithë kohës e kishim patur shumë pranë, ose më mirë të them, ne ishim shumë pranë ti. La poesia della fallito godrai e giù nei campi sarai mia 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 fuggiamo via il tensier. Jo patru, nuk lidhe në këtë mënyrë. Për të 100-ën herë, në fillim sipër, pastaj rrotulloje. Pastaj kaloje dhe ja. E more vesh kështu lidhen këpucët. Tani bëje vetë. Çipi tip tip tu, çipi tip tip tu, çipi tip tip tu. Ah, ja ku
qënka! Goditje për mbar duazet, diçka po ndodha dhe poshtë, po s'presti edhe një sy nga afër, ma ndishtni! Wow! Puh! Puh! Qishtë kjo zhurmë? Shpoqë ndrim total! Hëpra djema, mjaft u shplodhëm. Në ferm të gjithë presin që ne të kthemi. Si thoni? E ta, po të më pjesë një mua? Si koni! Po shta i! Kush, pra ndaj nuk e gjenim, ka ndërua emër! Chanticleer është mbret! Mbret? O, madhëria juaj! Zonja dhe zotrin, për para jush, mbreti! Chanticleer tashmë nuk bënte më kikiri-kikiki, po vazhdonte të këndonte me zërin e tita. Lasëm i rëspare, rëspare që me te. Lasëm i rëspare, po mi sentire tuo kokode. Oh, baby, mi fai girar. Tu sei la numero uno delle cucusta. Chanticleer ishte bër një yll i vërtet. Rock, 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 tutto il giorno sai. Io voglio rock, rock, doo-doo, fino a notte. Io voglio rock, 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 fino a fare l'alba. Non mi va di fare il rock da solo, meglio in due, e non ti pare. Io voglio rock, doo-doo, doo-doo, con te. E tu vuoi rock, doo-doo, doo-doo, con me. Por nuk i pëlqente të gjithëve. Goldi Fazan për shembull ishte shumë xheloze për të. Pagesa ime si menaxher është 700.000. Oh, Pinky, të paktën duhet a di se kur. Mjaft, Goldi, mos më mërzit me këto biseda. Pas 2 minutash do të dalësh në skenë. Po, jam shumë aft për të qenë soliste. Çfarë ka i më shumë se unë? Ka zën. Io voglio rock, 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 fino a fare l'alba. Fatmirësisht, Goldi ishte shumë e aftë se ç'duke dhe shumë e bukur. Vetëm se ajo nuk e dinte. E tu vuoi rock, doo-doo-doo, con me. Jo, Goldi, kur zbulova talentin e ti ishte i panjohur. Askujt nuk i pëlqente dhe askush nuk i interesoi për të. Po pastaj e nxora nga balta dhe ja ku e ke tani. Goldi, të gjithë fillojnë në kor karrierën e tyre. Sigurisht, nëse do të ecësh përpara, më kupton. Çfarë dua kështu? Jo, vaje vaje dure dure këmbë. E tu vaje vaje dure dure këmbë. Faleminderit shumë. Ju dua shumë. Po tani si do ja bëjmë për të hyrë brenda që ti flasin? Edhe një herë për para jush, mbreti! Chanticleer, zoti mbret, jemi këtu! Fate largo, sgombera, se lia si qua. Pria uno via l'altro, se non muovete le zampe, noi vi caseremo di qua. Butta, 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 quei brutti ceffi lì. Chanticleer ishte bërë vërtet yll, por nuk mund të ishte i lumtur pa miqët e tij. Edhe pse tani ishte i famshëm, besoi se do të gëzojë shumë po të na shihte. Sigurisht, nëse do të mund t'i afrosh. Ndryshim programit. U tregove vërtet i zoti, e kam seriosisht. Çfarë mund bëj për ty, djalosh? Kërko çfarë të duash, dëshiron një shtëpi në plazh apo të blej ndonjë ishull, makina, anije, shpreh dëshirën i dashur. Faleminderit. Pa më thuaj pak, si e ka që shqetsuar? E po, nuk di që të them, ndoshta ndihemi vetmuar. I vetmuar? Atje jashtë janë rreth 20.000 persona që ulërasin dhe thrasin emrin tënd, ndërsa ti ndihesh i vetmuar. Ja dhuroj këtë djalosh. Ah, kur isha në ferm. Ej, po ti vetë për këtë reguar se çfarë të kanë bërë atje në ferm. Ata nuk të duan. Mario, na bëj një gjiro shpejt. Ah, shiko atje. Ata po që të duan, a? Ti je një idhu. Je një mbret. Mario në largo që këte ishme. Për shëndetje, Goldi, ti doje të dile nga korje?
në këtë kohë, në fermë. U lodha. Ha, mos, sa shpejt po shkarkohet, edhe sa baterina ka ndekur. Edhe ty kemi tulli. Morëm fund fare. Erdha. Kush po fletë, çfarë donim, po kemi nevojë për ndihmë. Po, e di ndonjëri emrin Edi këtu. Jam unë, Edi, djaloshi, do me thënë Maçoku. Më falë, po kush e ti? Ti qënke, është ai Maçoku. Tullio, po në mbaron drita. Po në mbaron drita, po nuk u këthyet me njerë me Shanti Klerin, do të na gjeni të vdekur. Do vim sa më shpejt që të jetë mundu. Tullio. Po, e kuptova, më falë, Maçok, por duhet të ambyll tani. Lem të mirë. Tullio, këtë një lanë nga prindër dhe mi. Mirë janë të gjithë. Tullio. Përshëndetje, Maçok, ti je? Jam Bufi i Madh. Më vjen keq, por kam frikë se kam lajme të këqija për ju. Të gjithë miqtë tu do të vdesin sapo ti mbarojnë bateritë. Edhe ti, zemra ime, lam të mirë. Numri që keni kërkuar nuk funksionon më. Jo. Trullalli, trullalli, son proprio giù le batterie. Son scariche. Si jeni, shef, si kaloni? Si, qëfar that? Një Maçok, një gjenë, një zogë dhe një mjërushe? Po që është kjo? Pa për një shaka më duke. Jo, mua nuk më duke pas pak për të qeshur Pinky. Duan të marrin Shanti Klerin për sëri në ferm. Por ti nuk duhet a lejosh këtë gjë, sepse do të humbisje shumë para. Edhe unë nuk dua që të më prishet lumturia. E drejt, shef, po qëfar doni të bëjmë për ju? Gjenyt mendon se është i padëshiruar në fermë. Kjo është gjë shumë e mirë. Detyra jote tani është ta bindësh më shumë që askush nuk e do më. Në këtë pikë është mirë që Gjenyt të mos ketë asnjë kontakt me miqtë e tij. E kupton? Shumë faleminderit. U treguat shumë mendjen prehet. Veshje për pinguin, në qoftë se doni të shikoni mbretin, e jeni të vini këto veshje. Nuk lejojnë qenë, matë, dojnë dhe mi. I dashur Shanti Kler, të lutem, theu në shtëpi. Miqtë tu. Hëdjema, shpejt, hidhni në firma. Këtu. Jesë mundu ma prishësh drejkën të mua. Kërmës për qëte. Zoti mund, makarona do matë e lasagna, përse që kisha të parë? Stilo firmos dhe qepe. E mirë. Më falni, zotri, a mund të qërni pak mbretit këtë letër? Po, është shumë e rëndësishme. Më falë, kamarer, kisha kërkuar një konver dhe letë, që këtu peson një kujtet. Më kalo shefin. Fizikisht nuk është princim ideal. Po, Pinky, të themi të drejtën, është pak i shëmduar, apo jo? Po jo dhe shumë, do? Shiko, ai ndihet shumë i vetmuar dhe ka nevojë për shoqëri, ndërsa Maçoku i mallkuar do ta marrë në shtëpi, por ne nuk duam të ndodhë absolutisht që e tillë, apo jo? Zonja dhe zotrin, klubi Pinky ka ndërin të prezantojnë përpara jush mbretin. Faleminderit, shumë faleminderit. Ja ku është të djepë të shikojeni. Shanti Kler! If you are to belong, I come ero solo. Io ero senza soldi e non avevo un po' d'amor, perché io cercavo un tesoro per il mio amore. Stava cercando
andai di qua e di là e ovunque lo cercai, ma neanche sull'arcobaleno non lo trovai. Così io cercavo. Ebbene, ti registra? Ci fai pongatrona stu, maccio. Cammo su, arca, poi in scuola. E dovete, tu mi scuola in scuola. Po' famiglia in scuola. E io, e niente, padre, si lui, se non te lo cai. Santi, Claire! Prende tu, non mi disse, io ti aiuterò a trovare nel mare. A trovare nel mare. Ogni sirena bella sola. Ma premi tu avessi, non tu ti boschisci a scuri? A scuri, non tu ti boschisci, po' ti chi fanno in tempo una iota. Poi è quello un turno in paese, ma l'arga e ma ciò che non può. Ah, non d'accordo per te, eh? Ehi, Luca, carca lì, zattini, te chiocconga, zirini, ah, spiegni, ah, questi pa, questi pa, zottini, po' parano, singa, pubblico. Al mio amore, io do la caccia d'un tesoro, yeah, yeah, io do la caccia d'un tesoro, yeah, yeah, io do la caccia d'un tesoro, yeah, yeah, io do la caccia d'un tesoro. Giù giù, in che guaio sei? Ti ho gettato gli squali e nuotar non puoi. Oh, mos! Beh, si può levare il gallo dalla campagna, ma non la campagna al gallo. Il nostro Chanticleer si era fatto fare in città un trespolo come ricordo della sua vecchia fattoria. Il guaio era che con Goldi sulla scena lui non si sentiva più solo come prima, il che era quello che Pinky voleva, perché era quello che il gran gufo voleva. Ma nel loro piano c'era un piccolo errore. Goldi doveva solo far finta di innamorarsi di Chanticleer, mentre invece si stava innamorando per davvero. E questa è una cosa che può addirittura trasformare una fagianella. Ho paura che l'abbiamo perso. Ma cosa dici? Eccolo là. No, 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 non c'è. È lontano mille, mille miglia. Ah? Com'è romantico. Un gallo quando si innamora perde completamente la testa. Basta con le chiacchiere, andiamo a mangiare. Mangiare? Come puoi pensare al cibo in un momento simile? Lasagne. Chanticleer! Chanticleer! Ah, Gold. Quando ho lasciato la fattoria avevo un gran vuoto nel cuore. Un buco tanto grande da farci passare un trattore. Oh, povero tesoro. Adesso il mio cuore è così pieno che potrei esplodere come un palloncino nel cielo. Oh, mio re, come sono belle le tue parole. Mi spiace, piccino mio, ma non possiamo competere con quel fiumino da polvere dipinto. Ah, sì? È la vita. Ehi, dove stai andando? Se non posso parlare con lui, parlerò con lei. Sempre tu con me. Gazeta me lajmet e fundit, ka filluar një shi misterios.
Dielli nuk shkëlqen më për fermerët. Bindi i filloi xhirimet. Mbreti firmos kontratën për 6 filma. Goldi Fazan, bashkëpunëtore në filmin e ri të mbretit. Më duket vetja shumë i vogël për të kaluar këtë kangjella. Maja? Hey, më duket se ajo është kabina e tij. Nësa i nuk thet në shtëpi të këndoj. Tani e kuptova. Ti e ma qoku i malkuar. Pinke më ka treguar për ty. I malkuar? Unë nuk kam i malkuar. Nuk dua të kem as një kontakt me ty. Zdo ku se do filloj të bërtas. Shumë mirë, shumë mirë. Gjeni ma Çoku, Zogu dhe Miusha. Ma në fund pra u takuam, e? Ma lësho se për ndryshe. Pak sfutin kabinën time dhe mbyllim me qels. Mos haro, mbreti nuk duhet marrë vesh gjë. Çfarë bëra kështu? Tani s'kam as qen, as mace, as zogë, as minë. Rita! Shikon shpër paskatje! Bombardim! Me qëra fjallët të këtë këqin duhet ju them se edhe pse nuk e keni vënë re, nipi i bufit të madhë nuk ishte vetëm i malkuar, por dhe i trash. Ku jam këtu? Kishim rënë në një gratskë dhe me që ishim të lidhur, nuk në u bë shumë qefi që e pam. Tani? Nuk kam mali shumë për ty, mami. Gjithmonë për ty me mali. Mami, më kam mali për tortat që mund ti. Më mungojnë qërtimet e tua të ashpra. Mi të gjitha më mungon ti. Ti, ti, ti. Ti, ti. Shikon që paska këtu. Gati për sujnë. Rash! O baby, io e te insieme, che grande gioia ci sta. Mario, që është kjo të borqe? Të gjithë bani 5 minuta pushim, ndërsa ju, zonja Fazan, si thoni si kur të bustjesht një pak, eh? Supozojt që është verë, ka dje, dhe gjitha të para që do të marrësht të bëjnë të bustjeshtësh, eh? A, mos ja vërveshin e dashur, po ja del mban shumë mirë. Jo, s'dua të mërzit e shmirë. Bret, kam bërë një gjithë të mërshme. Qke bërë, zemër? Të kam shehur këtë. Chanticleer na vjen shumë keq. Ktheu në shtëpi miqtë e tu. Ku e gjete këtë? Ta mora aty atë na që njohëm. Miqtë e mi ishin këtu. Akoma këtu janë. Po, pse nuk më the më parë? Sepse nuk duhet të ta thoshte. Goldi, jam shumë i zgënjur nga ty. Mund të lash për detyrë që ta shkatroje dhe jo ta informoje. Të më shkatronte? Ç'është kjo histori? Që çot, i djalosh i mirë, miqtë tu janë mirë. Jo, nuk është e vërtet, mbret, i ka lidhur me një tjetër. Te pegoj, di. Pinky. Ku
tani. Çfarë u ke bërë? Mos i bëni keq dhe ma duhet të marrojmë xhirimet. Unë nuk do xhiroj asgjë për ty. Çepe, veti im i dashur. Kam derdhur shumë para për këtë film dhe nuk kam dërmandi hum njësoj si ty që nuk do të humbasë shoktë të tu. Quhet kërcënim. Kjo është bota e spektaklit. Broko! Tu, tu, eja këtu, pipiru! Largo! Tu, tu! Ik! Gati për sujnë! Uhu! You wanna rock, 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 gati, shef. Gati. Eshtje ju atje. Eshtje ju atje. Ej, e thashun. Mbret, më fal. Mos më fol tani se gati po mendoha. Gati për gjirit. Filoni. Ku ndodhen tani? I kanë mbyllur në dhomsen e Pinkit. Çak. 224 sekonda. Ashtu, ha? Aksion. Mbau fort e dashur. Qarë bërë, ma nuk është në skenar kjo! Kush koni, mërë e të pavë! Shpejto, kapini! Kapini si ikën! Shika, ajo atje! Zonë, roditje! Parleshje! Dalo, tani! Oj, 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 më duket se e vrava. Shantikler! Për shëndetje, Dima. Më fali, më fali, unë jam fajtor për gjithë shka. Ti që pëndjeli, të linë të hapisi. Nuk ka vdekur, më të shlironi. Oj, jo! Do të ndjerim që te, minki, të rëndekë. Do të themi prapë shqytë të marë.
shiko, bëjt dhe si të fort, anje. Masu shqetëso, shef, eh? Unë do shkoj të rejtë. Ti, si makina është e imja. Wow! Spino, frenat! Piperita duhet këtë rënë këtu. Piperita! Shkojmë, duhet të gjenjë. Oh, më glusha ime, oh, më glusha ime, oh. Qa këtë që shikon ashtu, shkurta bitë, eh? Qa kapi? Piperita! Oh, të lutem, prezio! Rangë pucës! Të rangë pucës! Kam përshtypje se po bijem poshtë. Fino! Bëj diçka! Ma u fort, Balu! Ndërhirje e bukur! Futeni brenda, Mario! Mario? Kush është Mario? Arita! E ja të mundi Maus, kërës një helikopteri tipit X-22, këtë janë marisha fantastika! Preti, u largua! U në shkatërova! Sëtri, zbristi dhe ftojni për dark miqtë tanë. Noi siamo i figli della notte, vi invitiamo tutti a cena. Il cibo ce n'è, ma fate anche voi, fatto sarai tu. Io cusun! Sì, tu! E siamo un picnic delizioso da gustare tutti insieme. Vi spezzeremo piazza con gli altri vecchi, zan zan. Erdi koha të thoni lutje tuaja. Koha baroi? Paralala, mangiam, paralala, spafiam. Ju lutem, më silni tërkucin. Shkëlqyeshëm, çfarë tërkuci? Për tërkuci shkëlqyeshëm. O, drita! Tu tani, kufi malkuar, jam eti! Tani morës fund, kam sjell në vete Shanti Kleri! Po mami dhe babin, ku janë? Nuk po e shoh! Masu shqetëso, du t'i gjej! Si është, Goldi? Më duket se po zgjohet. Në regull, të bëjmë gati për zbritje. Ej, mba unë i fajt! Tada, shikoni, ja ku jam! Filloj spektakli, jam gati. Ku është skena, ma jep pak mikrofonin. Ku jam kështu? Shanti Kleri je në shtëpi. Më duket sikur më ka rani gjithë tavani mbi kokë. Po këtu, çfarë ka ndodhur? Nuk e kapoj shikimin. Duhet të këndosh kikiriki, Shanti Kleri, më një herë madje. Ufat, mund të kthehen nga çasti në çast. Po ti, më thuaj kush je? Është një shok, tani për kikiriki. Nuk mundem, nuk e di si kam bërë edhe atë. Po sigurisht që mundesh. Shanti, kemi gabuar. Është detyra jote që të nxjerrësh diellin. Nuk e dal më që ku ke ikur ti. Po nëse është puna kështu.
Djema, nuk mundem më. Tani këndoj vetëm muzik blues. Jam mbreti. Ne nuk duam mbretin. Ne duam Chanticleerin. Buffy i madh. E di që nuk është shumë drejt të ndërhysh në punët e të tjerëve në mënyrë kaq mizore, por mos rastësisht ke probleme me fytin? Nuk e asgjë për të. Kikiriki. Shanti, këndo! Bilegojen! Forca, Djema! Duhet t'i tregojmë që kemi besim të i! Chanticleer! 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 Buf! Lëri të qep, meru me mua, po deshe jo me atë! Chanticleer, Chanticleer, ti je vërtet një i marr patu. Chanticleer, Chanticleer, Chanticleer. Ja, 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 ja. Bari qetësi. Chanticleer, Chanticleer, Chanticleer. Ju, të shmendur! Mani qëtësi! Ta të regoj jun! Chanticleer! Duhet këndosh kikiriki Chanticleer ma dje me një herë. Aventurës tonë ishte afruar fundi. Chanticleer u kthye përsëri në ferm. Dielli kishte dalë, shiu kishte pushuar dhe bufat u larguan përgjithmonë. Çdo gjë shkoi më së miri. Edhe diçka tjetër. Voglushin Edi nuk dinim se si ta ndihmonin.
qenë vërtet fëmijë. Oh, pas ka qenë një fëmijë shumë i bukur. Edi. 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 Bëj fort zemër, zgjohu. Zgjohu, shpirt. Mami, mami. Shiko, nuk kam më qime, jam fëmijë. Aha, nuk e pse të shqetësohesh, voglushim. Pas ka dalë dielli? Edi, Edi futu më njëherë në shtrat. Wow! Dakord, hajdi një sy për jashtë. Shiko mami, Chanticleer pas ka bërë që të dalë dielli. Mirëmëngjes Edi, si je bir? Mirë. Ku shkoi Chanticleer dhe miqtë e tij? Mami, ku janë? Dëgjoj Edi, Chanticleer është personazh i një prallle. Janë të gjithë personazhe vizatimor, si janë prej vërteti. Eja futu jo, në shtrat. Jo mami, nuk është e vërtet. Unë i pash, vë bas që tani po pyesin se ku jam unë. Duhet i lajmëroj të gjithë që jam mirë. Po, jam e sigurt që e di. Vërtet e ke? Do t'ja dalin ban. Mamaja Edit kishte të drejtë edhe pse nuk e dinte. Nuk do ta merrte vesh kur se cila ishte arsyeja që kishte pushuar shiu. Por nga kjo histori mësojmë se me ndihmën e miqve mund të bësh çdo gjë. Mirë se erdhe në shtëpi, Chanticleer. Faleminderit që na ktheve diellin. Kikiriki! Chanticleer! Hey, Edi! Huhu! Kikiriki, che giornata! Il sole splende forte. Kikiriki, è già di qui alla fattoria. Kikiriki, bussa via. Tu vecchia nuova già segna radio. Strillo ancora di più. Sorgerai. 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 Ho imparato da pulcino con la voce a far kikiriki. Sorgerai. Meglio sai. Aperti più no no, ma ti insegnerò un trucco che io so. La vita è un passo su un passo che danza nel blu. Stringi di più, slaccia i lacci e allacciali tu. Il mondo canta e triste non va, triste non ma io so che un sorriso poi ci basterà. La terra gira e gira e corre su e giù. Stringi di più, slaccia i lacci e allacciali tu. E se ci provi, se ci provi, provi e sai che sbagliare a volte può, che puoi sbagliare, non frignare, continua a provare, ora, presto o tardi ci riuscirai. Sai, non è mai tardi per imparare. Ho avuto la mia parte e sono pronto a partire. Faccio un passo su un passo e danzo nel blu. Slaccia i lacci, allacciali tu. La terra gira e gira
poi corre su e giù, slaccia e laccia, lacciali tu, slaccia e laccia, laccia, stringi di più, slaccia e lacci, stringi di più, slaccia, lacci, stringi di più. Thank you.
Thank you.